Policia e Durrësit arriti të parandalojë një vrasje me pagesë. Agjentë civil ishin vënë prej afro një jave në ndjekje të tre personave dhe kanë mundur t'i vënë në pranga ata pak përpara se të qëllonin mbi shënjestër. Bruno Shehu, 31 vjeç, banori i qytetit Bregdetar, Dritan Nikoli, 38 vjeç, banues në Sukt dhe Gazmen Dervishi, 38 vjeç, banues në Shkozet, po e finalizonin planin kur u arrestuan nga uniformat blu. Ata ju afruan personit që do të ekzekutonin gjatë paradites të martës me një makinë të tipit Benz, por sa po panë forcat e policisë, u detyruan të braktisin mjetin. Nuk shkuan larg, pasi rrethimi ishte përgatitur që më pa. Gjatë kontrollit të mjetit me targa gjermane, policia gjeti foton e personit të vënë në shënjestër, një automatik Kalashnikov, një pistolet, dy krahra me fishek, dy maska, si dhe dy bidon me benzin, me të cilët do digjej makina pasi të kryej krimi. Burimet të policisë konfirmojnë se vrasësit kishin marrë edhe një pjesë të pagesës prej 10.000 eurosh. Pasi sekuestruan telefonat e të arrestuarve, ekspertët identifikuan edhe porositësin e vrasjes që mbeti në tentativë, i cili është shpallur tashmë në kërkim. Emri i personit që do të ekzekutohej nuk është bërë publik, por policia konfirmon se ngjarja lidhet me larje e sapesh mes grupeve kriminale, me aktivitet në fushën e trafikut të drogës. Disa persona janë shoqëruar për të marrë në pyetje. Njëri prej vrasësve me pagesë dyshohet se ka qenë pjesë e bandës së Ilir Xhakjas, i cili ekzekutoi shefin e komisariatit të Shijakut, Adem Tahiri. Bruno Shehu, Dritan Nikoli dhe Gazmen Dervishi janë të gjithë me precedent të mëparshëm penal. Ekspertët po hetojnë për të zbardhur nëse ata kanë kryer ose jo vrasje të tjera me pagesë dhe nëse kanë lidhje me ngjarjet e kohëve të fundit ende të pazbardhura.